Për shëndetit të gjithë dhe faleminderit që jeni pisë e kanalit tim të Youtube-it gatuaj me rritën. Mos haroni të bëni subscribe në mënyrë që të ndishtë një të gjitha recetat që publikojnë qëtë ditë në faqen tonë. Sot duat ju prezentoj maskën shkum e cila bëhet në trajt shkume pasi për zjen të tre për bërsit. Duke që se ju e patë që është në formë shkume, mendoj se e kuptuat se kush është ingredienti i parë dhe është pa tjetër veza. Në fakt në duhet e barda e vezës. Një lug lëng limoni, pasi lëngu i limonit në ndimon në pastrimin e lëkurës, në heqin e njollave, në... dhe sigurisht në largimin e ndyrës që shumë vajza e kanë problem, por edhe djem gjithashto. Pasi hedhim uh, në një end të bardhën e vezës, hedhim dhe një lug lëngu i limonit, Uh, dhe ingredienti i tretë dhe më kryesorit, të cilin unë e përdor në çdo mask dhe në çdo uh, trajtim që bëj në shtëpi, është mjalti. Mjalti është antibakterial, është pastrues, rigjenerues dhe sidomos për lëkurat që mund të jenë pak të acaruara. Të tre këta përbërës Në fakt duhet të them edhe për vezën që veza uh, ndihmon në lëkurë si një lifting i vërtet dhe bën një tërheqje shumë natyrale të të lëkurës duke qenë se i jep një ngrirje. Në momentin që ju do e provoni këtë mask, të më thoni dhe do më jepni të drejt për këtë që po them tani. Të përzier këta tre përbërës së bashku e bëjnë akoma më të fuqishme uh, vetit e tyre dhe ndikojnë tamam si një uh, sikur keni bërë një trajtim në sallonet e shtrenjta të, të bukurisë sa po ta vendosni, shkuma do filloj dhe do do bjer pak nga pak dhe do të ngri maska në fytyrë. Do e mbani për 15 minuta minimalisht deri në 30 minuta. Mund ta rihni vezën edhe me dorë, por un preferova që ta bëj me një rast të vezës, duke qenë se e bën edhe më komode ë dhe më të shpejtë pjesën e e bërjes e maskës si shkum, ju dhe të shikoni për pak se si do të bëhet uh, shkuma dhe ashtu si do e keni, do e vendosni në fytyr, të cilën do e keni pastruar më parë dhe do e keni larë. Pasi ta vendosni maskën dhe pasi ta hiqni, mm. mund ta işhni dhe me një peshqir me ujë pak të vakot dhe të ngrohtë, sepse është një lloj si ato trajtimet e bëra në sallone dhe të vendosni kremin hidratant që përdor një juve shdo dit. Për shdo pyetje, për shdo koment, nëse unë mund të kemë haruar ndoj një detaj pashtuar, mund të më shkruani në koment dhe do ju kthej përgjigje me njëherë. ju falenderoj dhe nëse kjo mask ju pëlqeu, mund të na bëni like në në dhe koment. Faleminderit.